السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف من يبيت يا ثوت؟ فمي يا ثوت نوك من بيتوي سي باس دكتوريت إشتا نانية بيشتا بوغل دا إشتا بشتير تيتون تي ثوت نورماليشت بو مرزيتم شوم دا كل مكويتون جرات سلا تي كان بريغاديتور بر فمين مرزيتم شوم إشتا مرزيتم تلوتم ما مكشيلاني سي تبهم ممير كاچان فمي أي بار. بسم الله الحمد لله وحده وبعد ايا چka kërkohet prej robit këto rast është me thonë që çka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi rajiun të Allahut jemi dhe të ka i kina më këthy të Allahut dhe jemi të ka i kina më këthy Allah gjerë thënë kuran të çka wa le neblu anëkum bishai min al khawfi wa al jui wa naqsi min al amwali wa al anfusi wa al thamarat wa bashir al sabirin të të kina më jësëpëru juve me humbje pasuris të mallit shpirtrave me fatkesie me gjithçka wa bashir al sabirin për gëzoj durimtar për gëzoj durimtar alladhina idha asabatuhum idha asabat hum al musibat wa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ata të cilët kur i godet diçka ata thon te Allahu ti jemi dhe ta i do të kthehemi andaj robi në këtë moment do të më tregu durimtar me përmend Allahun azhër do të më ndihmu vetëm përmes durimit do të ndihmu vetëm përmes namazit përmes përmendjes Allahut azza xal dhe nuk do të më tregu hidhrim me shpreh padyshim se është e vështirë edhe çka thon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam syri çan lutën zemra pikllohet po nuk e thonë veç se ato që e kënaq Allahun azza xal vëse ato që kënaqë Allahun azhër, qaddar Allahu wa ma sha fa'al, caktimi Allahu azhër, edhe ai don me lejnë Allahu azhër, Allahu azhër furnizon me inshallah me fëmi tjetër, edhe me tjetër, mi po ti dush më tregu durimtare, që me fitu shpërblimin, edhe mos me fitu knasinë Allahu azhër, jo hidhrimin Allahu azhër, sepse pejgamberi sa më ka të mësuar në hadith, se ai cili nuk duron, musibet në fatkeqësi, thot ati hidhrimi Allahu azhër, është mbi të hidhrimi Allahu azhër, është mbi të transmetohet me një hadith ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëherë ka përsy ka varrët e ka pasur një grua duke çojë te një varr. Dhe pejgamberi më ka këshilluar që mos më vajtua. Ai ka thonë nuk ka godit ty çka më ka godit mu. Pejgamberi sa më ka ecë e kalon. Shokët e tij që kanë ardhur mbrapa i kanë thonë kësaj gruas ishte i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam. Shishusi ashtu me ta çfarë dukate kjo. Kur e merë vesh gruja, thot, nëziton, trasmeton, hadi, të pejën sa me kërku falje. I thot, jarë, sallallah, nuk e dita që jeti, kështu me rol. Pejgamberi sallallah, nuk i fletë për këtë qartë, po që ke thot, i thot, e sabër o fisat fëtil ule, durimi është ngo ditin e parë. Durimi është ngo ditin e parë. Ato momente, që aty du më të regu të durim. Masane, deshte, apo s'deshte, ti, du të pajtohë, sepse është dëshira, Allah, a i ka desh asisoj. Allah, azir, ta kalon e vladin, Allah, azir, ta merë. Nuk ka qenë, ka sprovu me to, do me po, Allah zërë thot që kanë kërën, thot, e ledhi, khala kalmote wal haja, li jeblu e kum, e ju kum, ahsenu amela, Allah është ai cili ka kriju, jetën dhe vdekjen, që me po, se cili për ju vini ma vipër mirë, cili për ju është ma jini ma durimtar, ma farëndruz në dajë Allah dhe gjerë, cili për ju një ma sabërlek, shtë më rrë, Allah zërë të akumë në zoft, edhe të frunë në zoft, edhe me vlat tjirë, të hajrit edhe dobishëm, كالدنيا والآخرة وصلى الله على نبينا محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين